Po, vullnet, faleminderit për linjen. Ne ndodhemi në shtëpinë e zonjës Gjuljeta Dëvolli, këtu në Pej, dhe fillimisht dua ta falenderoj zonjën Gjuljeta për emocionin që na e dhuroi secilit prej nesh. Na i preku të gjithë në brëmë me gjestin që bëri. Kjo zonjë, e cila po kalon momente të vështira edhe prej më shumë se një viti, po përballet me një sëmundje të rëndë, por që pra nuk e ka as pak të lehtë, por që mbrëmë e harroi veten dhe bashkëndjeu me shtetasit në Shqipëri, u ofrua që të ndihmoj ata me një shumë simbolike, por që me një vlerë, por që të pamatshme, ndoshta nga vlera njerëzore. Gjesti i saj fisnik është duartrokitur shumë, është përshëndetur, ka pranuar shumë telefonata, na kanë telefonuar dhe neve në Klan Kosova që të binë në kontakt me zonjën, ndërsa që prej pak minutash sa jemi këtu, e dëshmuam që zonja po pranon tërkohën telefonata, po pranon mesazhe mbështetëse, ka reagime shumë pozitive për gestin e saj, domethënë që u ofrua që t'i ndihmoj shqiptarët andej kufirit, duke parë gjendjen në të cilat vetë ndodhet. Dhe ne kemi ardhur këtu që t'i ofrojmë mundësinë zonjës që t'na tregoj më shumë nga historia e saj, por edhe për gestin që iniciativën që mori mbrëm, për shkak se siç po e them ka një interes të jashtëzakonshëm, ka kurrejshtje në opinion për të ditur më shumë. Atëherë unë pra këtu pranë kam zonjën Gjuljeta, me cilën tani do e bëjmë një intervistë të shkurtër. Zonja Gjuljeta, ju keni përcjellë dje situatën në Shqipëri dhe mbrëm keni telefonuar në ndrimin e natës ku jeni ofruar që t'i ndihmoni shqiptarët në Shqipëri. Po, përshëndetje Klan Kosovën, ngushëllime shqiptarëve në Shqipëri. Unë të në kohën e kom përcidhë dje Klan Kosovën, kom po qka po ndodhë në Shqipëri, më ka prekë shumë, edhe për atë arsye kam thirë pronë, ishte, dhe më thonë... Mund të kamerë një telefonatën, më siguri ka... Alo. Urna. Okej, që vesh jam të jep një interviste, po zbres. O, po, faleminderit shumë. Tonë. Po, më tregonit, keni përcjellur në vazhdimësi zhvillimet në Po, Shqipëri. të në kohën, i kam përcjell dhe më kam prek shumë. Do më thonë, unë jetoj me një djallë, djallin e kam 25 vjeqarë, jam edhe babë edhe nënë për ta, jetoj me qira, po fati i tynëve në Shqipëri më ka prej këshon, dhe më thonë në dje ko marë ndimen për shtetit për smujen time, 75 euro ndim, dhe më thonë 50 i kom dhuru për shqiptarët. Po, dëgjova nga zëri juaj në telefonin që bëtë, u emocionuat Po dhe... shumë, edhe prapja me emocionin. Më thatë që keni pranuar telefonatat e pa numërta Shumë dhe që kam... prej mbrëms keni vullë gjumë në sy. Jo, shumë është e vërtet, prej mbrëmshit dhe edhe prej Amerikës më kanë thirë, i falimderoj të gjithë që më kanë pështet për smujën time. Shumica dhe më kanë thonë që të dhurojmë edhe pare, dhe më thonë edhe mjeku nga Shqipëria, e falimderoj edhe së një. Keni pranuar nga një mjek Po, mesazh? nga, po, që trajnimet një pas pa pare. Trajtim falas. Po, trajtim falas. Ndoshta kishit mujtë me na lezun ndo një prej mesajëve Po, mbështetëse që keni pa marrë problem. prej dje. Më thatë që janë të shumë të mesajët. Po. Vetëm pak. Po, së shtrile. Ju kanë kontaktuar për mes rrjetit social, po besoj Facebook, aty Po, ju kanë... shumë. Po thoni keni marrë telefonata nga Amerika, nga Po, Shqipëria, nga... nga të gjithë ko marrë Po, telefonata. nëse mundesh ndë një prej mesajëve të cilë... Po, zonja Gjuljeta, me falë për pengesën ka që vonë, di vetëm të thëmë se na ke
jep zemër e vullnet të gjithë shqiptarve, anë mbanë, nuk na ke bë me lotë në sy, e lutje tona nuk do të ndalen edhe për ty zemër. Po, kjo është një... Ne të duam shumë, Ardiana, i faleminderoj edhe unë shumë. Të tila më kom pasë në bështetje të mdoja për të gjitha onëve. Dhe si u bën të ndjeni kjo? Reagimi ka që pozitiv gjithande? Të tregoj zdi shumë jom befasu, e kom bu këto veç për humanizem, për hirë të Allahit. Po, Allah i ka... Po, ju besohet shumë. Po. Falimderit shumë për kohën tuaj, zonja Gjubjeta. Falimderit edhe nga ju nga Klan Kosova. Falimderit. Atëherë, vullnet, ne po e mbyllim me kaq këtë intervistë, linja për ju në studio. Kjo është